shteti shqiptar ka humbur një tjetër gjyq në gjykatën e arbitrazhit ndërkombëtar me një vlerë prej 44 milionë eurosh. Shuma do t'i paguhet kompanisë greke Aktor, e cila hodhi në gjyq shtetin shqiptar pasi i ndërpreu në mënyrë të njashme kontratën për ndërtimin e rrugës Tiranë-Elbasan. Partia Demokratike përmes ish deputetit Gent Strazimiri akuzoi qeverinë për prishjen e njashme të kontratës për të favorizuar mikun e kreut të grupit socialist Tauland Balla. Gjykata e arbitrazhit ndërkombëtar ka dënuar shtetin shqiptar pas padisë kompanisë greke Aktor, e cila kishte fituar tenderin për të kryer punimet në rrugën Tiranë-Elbasan. Kompania greke ishte kontraktuar nga qeveria shqiptare për të bërë punime shtesë, por Edi Rama, në mënyrë që të favorizonte kompaninë e mikut të tij të Tauland Ballës, Inerte Express dhe Edmond Begos, vuri gjoba, bëri presion dhe tentoi që të largonte kompaninë greke Aktor, e cila, mbasi mori ndër kontraktorët e imponuar nga qeveria, u largua pa marrë asnjë pagesë. Për rrugën Tiranë-Elbasan, sipas demokratëve, qeveria shqiptare shpenzoi 138 milion euro shtesë nga shuma që ishte parashikuar fillimisht. Edi Rama në vitin 2013 mori një rrugë të përfunduar dhe shpenzoi 138 milion euro shtesë nga 312 milion euro e parashikuar në fillim, kostoja e rrugës përfundoi në 450 milion euro. Humbja brenda pak kohësh e dy proceseve gjyqësore në gjykatën e arbitrazhit ndërkombëtar me vlerë totale 154 milion euro u denoncua më herët nga Selia Blu edhe nga ish deputeti Endri Hasa.